Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në drekën organizuar nga ambasadori i Bashkimit Evropian në Prishtinë, Tomas Shinjok, ka theksuar rëndësinë e pranimit të pyetësorit nga Komisioni Evropian, i cili konsiderohet të jetë hapi i parë në rrugën e gjetjes së antarësimit në Bashkimin Evropian. Ne kemi diskutuar për progresin që ka bërë Kosova në procesin e integrimit në BE, si dhe rëndësinë e planit të rritjes. Unë kam theksuar rëndësinë e pranimit të pyetësorit të antarësimit dhe heqjes përfundimtare të masave të padrejta ndaj Kosovës, ka deklaruar kreu i ekzekutivit kosovar. Këshilli i BE-s duhet ta shqyrtojë aplikimin e një vendi dhe të jap mandatin KE-s për të analizuar nëse ai vend përmbush apo jo kushtet për statusin e kandidatit. Pra pyetësori është një instrument formal përmes të cilit vlerësohet gatishmëria e një vendi për të ecur përpara, përkatësisht për të pranuar statusin e vendit kandidat dhe për të hapur negociatat. Konkretisht pyetësori i KE-s trajton tre fusha kryesore: kriteret politike, stabiliteti demokratik, shteti së drejtës, respektimi dhe mbrojtja e pakicave, kriteret ekonomike, kapaciteti për të përballuar konkurrencën dhe forcat e tregut në BE, dhe kriteret e akuizë, aftësia për të marrë dhe zbatuar në mënyrë efektive detyrimet e antarësimit në BE. Kosova, pavarësisht vrulljeve të supozuar në procesin e zgjerimit për shkak të agresionit rus në Ukrainë, ka shënuar një progres të kufizuar drejt integrimeve. Kosova ka dorëzuar dokumentacionin për antarësimin në BE në dhjetor të vitit 2022, por bloku s'e ka shqyrtuar akoma, dhe arsye për këtë janë kryesisht tensionet e vazhdueshme në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Komisioneri i BE-s për fqinjësi dhe zgjerim Oliver Varhej, gjatë një adresimi në konferencën e komisioneve parlamentare për çështjet e BE-s të hënën e kësaj jave në Budapest të Hungarisë, ka ripërsëritur se integrimi i Ballkanit Perëndimor në bllokun e 27 shtetësh është në krye të agjendës së presidencës gjashtëmujore hungareze dhe Këshillit të BE-s.